Çmendet moti, temperatura rekord minus 25 gradë Celsius më e ulta në 20 vite. Banorët e Spanjës qendrore po përballen me një të ftohtë acart pas rreshjeve të dendura të dëborës gjatë fundjavës së kaluar. Kushtet atmosferike janë tepër të ashpra dhe zyrtarët u kanë bërë thirrje të moshuarve të qendrojnë në banesa. Të paktën 7 persona kanë humbur jetën për shkak të acarit, dy viktimat e fundit ishin të pastre në Barcelonë. Temperatura shkoi deri në minus 25 gradë Celsius në Molina de Aragon dhe Teruel, në malet në lindje të Madridit, duke shënuar kështu natën më të ftohtë Spanjës në 20 vitet e fundit. Na kanë paralajmëruar prej më shumë se një jave, por mendoj se ka rënë më shumë dëbor, as sa than autoritete. Dëbora në Madrid është impresionuese, nuk është parë ndonjëherë në këtë sasi, ka treguar një banor. Dëbora e parë nga stuhia Filomena është kthyer në akull dhe kjo ka sjellë mjaft probleme në rrugë dhe linjat e transportit. Personeli shëndetësor është detyruar të ecë në këmbë për të shkuar në punë, teksa në spitale u paraqitën 1200 raste me fraktura të pësuara nga rrëshqitjet në akull dhe incidente të tjera për shkak të acarit në ditët e fundit. Dimri zakonisht është i butë në Spanjë, por këtë herë solli sasi të jashtëzakonshme dëbore dhe akulli. Molina de Aragon, ku regjistruat temperatura më e ulët, është 197 kilometra në verilindje të kryeqytetit Madrid. Kjo zonë malore njihet ndryshe dhe me nofkën Siberia e Spanjës për shkak të motit acar gjatë stinës së dimrit.